Jeni live me Urban FM, 103.5 është kjo frekuenca jonë, po gjithashtu edhe në online radiourban.fm. Jeni live me Afternoon Delight bashkë me Freskon edhe me Gjurën. Por jo vetëm. Jo vetëm, se ju kemi thonë që në pjesën e dytë emisionit, si gjithmonë që e kemi mysafirin në pjesën e dytë emisionit, kësaj radhe e kemi veton kasapullin i cili vjen prej Prishtinës. Foreshëm me vrap, vjen me vrap. Veton mirë se erdhe, knacimet pa studio, knacime kon Urban FM. Faleminderit për ftesën. Knacive thonë. Kallëzom qysh je dhe qysh jetoj përjetu këto ditë nxehta të majit, e patëm veç një majin e kena pas pak si me shije, tani ke këto ditë tjera mirë është të shku. Tregom kur ka pas një majt mirë. Po jo. Vasëre se moj men. Atë gëzësht. Për një maj. Për një maj. E moj men një maj. Janis me diell e kryet me shi. Me një maj e moj men me dyti nuk on mirë. Vetan po flasim për Prishtina Trails, po vjen Prishtina Trails apet, po më duket që ka pas një numër të madh të njerëzve të cilë po dojnë me kohën pjesë e Prishtina Trails, nuk po nalet Prishtina Trails, veç po shkon të u bë më e madhe, po shkon të u bë më e mirë, po shkon të u bë më interesant. Kallëzom qysh jeni edhe qysh po njiheshti si një prej organizatorëve të Prishtina Trails. Nxehti definitivisht na ka gëzu se s'kemi qef me pas mot jo të mirë në ato ditë, edhe pse çfarë do moti na vjen. Prishtina Trails bëhet në natyrë, bëhet në ambient të hapur, kështu që na marrim çat na ofron moti. Në përburrjen e përshi, domethënë, moti juaj është në përburrjen e përshi. Po ka me qenë mirë, stundën e dielën, pak do rapa na friksojnë, po mirë, po parashikohet përfundimisht me qenë gjatë dy të 20 gradë Celsius, që është ideale për me zhvillu një vrap, plus gërmia është gjelbru, këto 2 javë të fundit të kemi një kufim kështu të gjelbrimit. Edhe janë ato tunelet edhe pemë që mbulojnë gati një pjesë të madhe të shtigjeve. I kemi rreth 50 km shtigje që një pjesë e tyre e mirë është e mbulume. Kështu që nuk ka me pas problem me mat, kanë vrapust me u knaq, me terren, me ambient, me park, edhe po besoj që kanë me thyë dhe rekordet veta personali, se tek e fundit Prishtina Trails edhe çdo trail vrap bëhet për me garu me tjetrin, po më shumë me garu me vetë, normalisht me këshirë, sa ke mujt me përgatit prej një vite, gjatë një vite sa ke mujt me vrapu që kur del para një sani që ta mat kohën, me kohën nashta pak më mirë se të knaq. Sa ki kohën e vrapimit për rekordi. Sa ki kohën e vrapimit në 48 km. Ure 48 që nuk e vrapuar. A pesheve unë që qanë... Respekt, asune, asune. Po jo, ti je i mirë. Unë 800 metra. 800 metra, ecje ca ka 30. Spret është pak problem për mua, kështu për ecje shpejt. Ecje shpejt. Unë du me bojë vetëm një krahasim me këto garat e asfaltit, kryesisht është ky muhabet. What's your PB? Çfarë kohë personale ki më të shpejtën, sepse është lehtë mu krahasu se asfalti qyteti pak a shumë është i njëjtë me shumë pak ngjitje zbritje. Po trailit nuk mundesh me thonë sa e ki 48 km trailin në Gërmi, sa e ki në Shkup, sa e ki në Francë, sa e ki në Shqipëri, sepse vështirësia ndryshon, natyra ndryshon. Prandaj po them që traili është me garu për me përmirësu kohën tonë, dhe shtigjet i kemi pas të njëjta. I kemi mbajt këto që disa vjet, pikërisht se ka pas kërkesë prej vrapuzve që me i mbajt. Se na e bëjmë një laramani gati çdo vit që me i provu gjitha shtigjet me rrethin që ka ofron Gërmia, se Prishtina Trails mbahet në Prishtinë dhe rrethin. Si vjet po e prekim edhe një segment të Badovcit, që është hap një shteg vitin e kaluar, iri. Është inauguruar ai shteg. Po. Edhe po e prekim ato është një 3-4 kilometra buz Badovcit, buz Liçenit. Edhe pjesa tjetër mbetet e njëjtë, 10 kilometra dhe 23 kilometra. Po pak a shumë janë këto 50 kilometra që ndërthuren, kalojnë te njëra tjetra të 3 disiplinat. Total kanë më marrë pjesë 500 vrapus në 3 disiplina, mas shumë t'i ka në 10, e mbajmë ne këtë disiplinën e 10 kilometrës se është një farë lloj hyrje. Nesër mas nesër vendos një me vrapur, nuk keni me këtësy direkt në 48. Normal. Ledhe dhe jesë shumë, që atë okej, që shdushte, masë më dhute, a dyja, me në gjafshëm, ko shumë në, Shtu që është një entry point shumë i mirë, këtë 10 shi, edhe ka normalisht mas shumë të interesim, po edhe 23 shi ka shumë pjesëmarrës, edhe janë ata më të përgatiturit që dojnë me sfidu vetën në distancat gjata në 48 km, që janë bi 50 të regjistrum, edhe kështu,
është rekord numër? Tash bash do të më dalte numri se tha janë 500 persona e mojnë mend prej herave të para kur nuk ka numri që i madh i njerëzve, po që thash me konsistencë dhe prej vitit në vit u realizu, po shkon numri të uri. 500 persona sa kon egzushme për juve. Me u regjistru 500 persona e disa të tjerë për shembull me met jashtë listës se ka unë besoj që ka më shumë se 500 vrapus. Kështu thonë janë rrit chat në qytet për çfarë ka më shumë vrapus tash. Tash është shkuar të zgjoglu numri, Për shembull kemi artën edhe arbrën që çdo vit vinë. Po, as i vjet kanë met jashtë, Kanë pas do plane tjera dhe në moment fundit kanë thonë që kanë mbyll regjistrimin edhe kanë mbet jashtë. Për shembull, ka shumë vrapus që vinë çdo vit edhe kanë mbet pa u regjistruar sepse na kanë befasu të gjithë me regjistrim të hershëm. Një muaj përpara garës kemi mbyll regjistrimin, 500 vende janë plotsu. A dëgjosh na çdo vit e kemi mat edhe e kemi pas çka ka nevojë për mu përmirësu, mu ndryshu për garë, për mi shërby vrapusve. Kur i kemi nisë si grup X-Trailers, janë marrë disa njerëz tjerë të cilët e kanë organizu edhe kanë jep një farë themelit mirë edhe mandej më njerë vitin e dytë na ka godit pandemia. Edhe jemi aq grup kompakt edhe i mirë dhe ka shumë njerëz që merren me vrap edhe organizim rreth klubit, saqë kemi vendosur me vazhdu edhe në pandemi. Me maska. Nuk kemi me maska, qëti maska. Ata që se din pandemin që nuk mendojnë që po bojmë e gore. Po, nuk maska, definitivt. Edhe kemi vazhdu, numri ka ndryshu, shtigjet pak me to, po interesimi ka vazhdu me urit, vitin e kaluar kemi pas 400 edhe tham po e zgjerojmë në 500. Po me konsultim edhe me institucionet, me këta që menaxhojnë gërmin, me vrapust, edhe me përvojën që njerëzit e kanë për vitin vetë se i pyesim që kanë kalu. Mbasi që të mbaron vrapi, kemi vendosur me rrit në 500, po do e mbajmë 500, sepse kaq është kapaciteti i gërmisë, kaq është kapaciteti i amfiteatrit, nuk mundemi me shku më shumë me gjithë dëshirën tonë, edhe të atyre që do të marrin pjesë për mi mbajt një cilësi. A mendoni që me kalimin e kohës, nëse veç keni rrit në një numër limit të personave, me kalimin e kohës ndoshta edhe me ndrru shtegun, edhe pse prap me qenë Prishtina Trails, po me gjetë një shteg, me gjetë shtigje të reja, në të cilat mundën me vrapu për me kon kapaciteti më i madh. Se gjithmonë ka më shku interesimi tu, sidomos tash këtë vit që nuk kanë mujt më regjistru, vitin e ardhshëm kanë më tranu, kanë më dhirë pe janarit. Është, domethënë është e pa përshkrueshme se këtë muajin e fundit që veç jemi të u përgatit nami shërby ata që janë regjistru, domethënë nuk janë dalë mesazhet dhe telefonatat për mu regjistru. Kjo vetëm duhet më pa, po nëse shkon për te gërmis. Nëse shkon diku shumë larg me e lidh Novobërdën, me e lidh Kalan, njerë kemi pas në distancën e gjatë deri në Novobërdë dhe më kthy. Kështu mundet më dok shumë larg me kerr, po me vrap është më mirë, nëse i bën mali i shkurt, aty kur masi ka me kerr larg, me vrap o manga. Dalin padot, me padot. Mundet me qenë, po prapë se prapë do të me limitu distancat, për shkakun se nëse rrisim numrin këta 10 kilometrash, prapë se prapë ka me dominu. Ka me dominu normalisht. Do të me i pa këto se ende gërmin kemi me rëndësi me promovu kështu siç është, ta mbajmë cilësinë, ta mbajmë kualitetin e vrapit që ata e përjetojnë ata njerëz që marrin pjesë, ta mbajmë cilësor, kështu që për masovizim të vrapit e kemi qytetin. Jo këtu po se në qytet tjetër. Gërmia kaq është, mundem me organizu ne ose dikush tjetër në një event tjetër gjatë vitit. Po Prishtina Trails 500 kapacitet. 500 Golden nuk rikën amrin 500. 2 ditë me datën 9 edhe me datën 10 janë 2 ditë aktivitetit, po më duket që të shtunën ka me kohë kështu veç më shumë me u pa, me marr numra, me u njoftu me njëri tjetrin që a bune e mirë, me anis më marr energjia e vrapimit. Kallëzom çish është e planifikuar prej orës sa deri në ora sa, çish është aktiviteti krejt për 2 ditë e Prishtina Trails. Tash po bëhet i disa vjet që po organizojmë edhe një vrap për fëmijë, sepse po mendojmë që këtë kilin ose virusin e vrapit të natyrës do të me fillu pak më herë. Edhe kemi moshat prej 5 deri në 12 vjeç që vinë me marr pjesë me vrapuni distancë rekreative 2 edhe 4 kilometra. Janë rreth 300 fëmijë, që nuk është pak, është një numër shumë i madh, po
Prap edhe për këtë gjenerat interesimi është tepër i madh. Domethënë për një javë jam plotsu këto vende. E kur po flasim për fëmijë çfarë mosha janë. Sepse do të më koni moshë caktuar prej ku mund me kap konceptin për me vrapu në distancë caktuar. 5 janë më të vegjëlit, po shumë pak ka në moshë deri në 12 vjeç. Ata mosha deri në 8 vjeç, 9, ata e vrapojnë as 2 kilometra nuk është, edhe është pjesa e fushës mbrapa amfiteatrit. Ata që janë pak më tritur e përballojnë, befasojnë fëmijët sa munden me vrapu. Kështu që, domethënë vrapi i tyre ndoshta kryhet brenda disa minutave, tu thosh, "Okay, tash apo bëjmë." Tash. Që këtë era koka e mirë për neve. Tash e shkoj kongën, çto po më 2 kilometra ashtu. Po më Sto koka perfekt. Kemi arktim, ka mendimin e sponsorave, organizojmë komplet këtë vrap falas, print të regjistrojnë fëmijët falas. Domethënë vetëm interesimi jonë është me e zgjeru, me ofru një ditë, një aktivitet në natyrë fëmijëve. Prindërit na falenderojnë shumë sepse është aktivitet i veçantë dhe më nxjepresin me i sjell fëmijët. Ndërsa çat njëjtën ditë masdite i shpërndajmë numrat për pjesëmarrës të garës të rriturve. I kemi një 4 orë ku munden njerëzit me marrë numrat për orës 4 në amfiteatër. Që po thush edhe ti, njerëzit pak fillojnë me ndijat energjinë, nxehtën e vrapit, me hinë emocion, me përgatit për të nesërmen, aty i marrin ato bluzat zyrtare, numrin vrapues. Çka ndodh me një person që nuk vjen me marr numrin? A lëshohet veni për dikon tjetër që është në listë pikës, për shembull? Jo, ai numër edhe ajo çantë e vrapuesit djegët, në kuptimin që nuk e zëvendëson askush atë. Okej, s'mundet me zëvendësu dikush. Ajo lista vetëm tani është mbyll, numrat janë shtyp, lista e vrapuesve që do të fillojnë me vrapu të dielën është përgatit. Domethënë është zyrtare sepse ne vrapin e regjistrojmë edhe në disa organizata ndërkombëtare të vrapit në trail. Okej. Që regjistruan si pik, edhe mandej kushdo që vrapon aty i mbledh këto pikë, sepse janë disa gara prestigjioze nëpër botë që pas disa pikë të akumuluar nuk mundesh me marr pjesë, kështu që ne jemi pjesë e këtij rjeti, prandaj listat janë shumë serioze, i marrim me seriozitet me gjitha të dhënat personale të atij vrapuesit, edhe mandej ato regjistrohen, edhe ata që nuk përfundojnë regjistrohen që nuk e kanë përfunduar, edhe nëse kanë nisur nuk kanë përfunduar. Nuk ka pikë për ty. Diskualifikim. DNF. Kallzom, me ditën është e diel, nis çdo san, nis për një mes seriozisht. Nis për një mes seriozisht. Prej sa ora, cilat janë distancat, a nisin krejt distancat në të njëjtën kohë, a dallon koha e distancave, për shembull, ata që kanë me ose kanë me vrapu 48 kilometra, a e kanë një kohë nisjes tjetër, ata tjerë që kanë me vrapu 25-23 kilometra, kanë një tjetër ata 10, një tjetër ku qysh nisin apo nisin krejt në të njëjtën kohë, masanej pritet. Mos u ndi kesh na gjithmonë kanë thonë me nga. Ta shkove të tupit po me vrapu. Jo, s'po njina ke, jo, musta, jo, për mu një kesh musta një, na. Ti e kryetori për mengojt. Jo, ti a do të mengojt, a me vrapu. Qysh të ushtet, na smerë me kësisane. Ata që... Na për me full mund, a për me vrapu, më fajt. Me goj. Distancat e gjata fillojnë ma herët, se kanë një distancë gjatë, edhe japim një afat kohor për 10 orësh për me përfundu garën. Kështu që ata nisin ora 6, pastaj bëhemi gati për atat distancës 23 km në ora 9, ata e më shumë, plus minus 170 vrapus, edhe mandej kemi 2 orë kohë derisa të fillon në ora 11, kjo distanca 10 km-shit. Okay. Paka shumë edhe është një llogari që shtigjet mos mund ngarku të njëjtën kohë edhe të njëjtën mënyrë me mujt me mbrin finish paka shumë të njëjtën kohë të trija distancat. Rrugës kanë shërbim në kuptimin e checkpoints që masim kohën edhe shërbim me ushqime dhe me pije. Mandej janë shtigjet e shënjume me shirita, me shenja, me drejtime ka do të me u kthy nëse ka ndonjë kthes, ka vullnetar që janë disa udhkryqe kyçe që do të me i udhëzu fizikisht dikush ka do të më kthy që mos me huq rrugën, po shumica vrapusve i kanë orët e vrapusit në dorë edhe ja tregon hartën digjitale që ka është e shënjume, kështu që nuk ish dasht. Kemi një përvojë, po edhe kemi një vrapus të kanë një përvojë të mirë te gara jonë që e lavdërojnë si garë të shënjume mirë, edhe është vështirë me u humb, vetëm nëse nuk sheh
anash. Nëse i ndjeksh ato Nëse i ndjeksh- shirita kemi mbrim finish po. Kena një pyetje prej një shokut ton që është në komunikacion edhe ka qef me na bo pyetje, është partim grupit, ndoshta edhe njëni. Po thotë sa parë mundin me fitu njërin këtë punë vëlla. Ndoshta ka kallzu më herët, po unë nuk e kam ni se në website s'po shkruan kurrë, kam pe kuriozitetet se harro që marr pjesë. Abre parten, çka jeta në kerr. Në përgjithësi trail running nuk është disiplinë e sportit që ofron shpërblime të mëdha. Domethënë garat më të mëdha në botë. Nuk e di a e kalojnë 20.000 euro atë first prize winner. Ma e madhe janë botë. Prize pool kryesore, më e madhe, 20.000 euro. S'ka ka shumë parten, tamam. Ne e Ma mirë në kredi vëlla. E që dhe gam për një me. Nga poshtë në nalë. Edhe është zakonisht parten është një ka shumë kësi memes për njerëz që vrapojnë çfarë do terreni, ndajnë rafsh, ndajnë trail, thonë what do you get, ose që fiton prej vrapit, thot, okay, një medalje, ndoshta far pije energjike, edhe banana. Banana pas koqë, është kryesore. Edhe fundi bananët, po, për vendet e para fitojnë çmime. Normal. Ne çdo vit jemi të varur prej fondeve që i ngrisim, edhe varsisht prej asaj edhe i akordojmë edhe çmimet e para, 3 disciplinat, 2 gjinit, prej vitit par asnjëherë nuk kemi po ndasi ose ndarje prej gjinive, i shpërblim të dytë njësoj, edhe varsisht prej sponsorëve të cilët janë disa janë shumë besnik, çdo vit vinë me produkte, po edhe ka zakonisht edhe vlera monetare. Okay. Si vjet do të jetë njëjtë, do të ketë produkte, shpërblime, por edhe vlera monetare për vendet e para. E kam tash një pyetje që to saj përket kategorive. Cilat janë orët më të mira të vrapimit në 3 kategoritë, edhe të mashkujt edhe të femnat? Po mendon në shtigje? Në shtigje, normalisht, për shembull në 48 kilometra, cila është ora më e mirë që e ka vendin e parë dhe që pretenduhet këtë garë me u tej kalu ose mos me u tej kalu, apo cilat janë që ato 3 vendet e para ose vetëm vendet e para në 3 kategori, edhe në 23 kilometra, edhe në 10 kilometra, po edhe në 48 kilometra. Distanca më e gjatë kemi disa vjet me radhë që dominon Erzeni, është një super vrapus që jeton në Prishtinë, edhe vendet para dhe në rajon. Ai e bën për 10-20 minuta, më fal, 4 orë 20 minuta. 4 orë 20 minuta e bën. Mos jo, thash orën 10, domethënë ai mbas orës 10 pritet me ardh. Edhe kur bëhet ora 10, na veç fillojmë u bogati se hajde se tash pak vjen Erzeni. Po. Kështu që ai është super atlet dhe vrapus, edhe mandej të tjerët e kanë një distancë zakonisht prej tij. Edhe mandej vendet tjera janë më afër njëri tjetrit. Ky zakonisht është ka distancë për vendet dytë, edhe po si vjet kemi regjistrimin me goxha prej jashtë. Nuk i njohim vrapus që janë regjistruar, po i kemi një numër të madh të njerëzve, pavarësisht janë 20 shtete pjesëmarrëse në garë. Perfekt. Për shembull, na shkruajtën para do ditëve disa që me marr disa informacione ekstra për me fjet edhe për Prishtinë, janë një shtet norvegjez që po vinë. Flanin rrugë. Kjo është e mira e garave tilla që vinë njerëz e njoftohen me një vend, njoftohen me qytet, me Prishtinë, edhe vinë si grup, kanë si fan 23 kilometra gjithë po vrapojnë. Kështu që ka me pas njerëz për vendeve tjera, nuk e dim çfarë kapaciteti kanë ose sa të mirë janë, po presim një garë të fortë, masi është rritë edhe numri tash, kemi mbi 50 pjesëmarrës në garën 48, kështu që do të jetë garë e zjarrt, edhe po shpresojmë që kemi me pa edhe rekorde. Çdo vit kemi, kështu që po shpresoj që kemi me vazhdu me pas, se kushtet e diktojnë këto. Po them, moti është shumë i mirë, edhe ata që fillojnë herët besoj që kanë me pas edhe kushtet ideale, me 12-13 gradë me fillu me vrapu. Me vrapu është shumë mirë. Plus që kam me kone dhone aty, adin kam undres disponime. Pas ke me nëzit e shumë? Kom do këtë që me nëzit. Unë si vjetë, kam me kone prezent në vitin e rekordeve, në gjdo kategori kam u bu një rekord. Te po thu që kemi prit ata kur të vinë, ha? O qasë na fake, kam unë si qka ja ty bëhet rekordi. Me medalje para së mundit. No, me 14. Erdhë Me do për fund du me të pyet, nashta është pyetja kryesore për krejt njerëzve që janë të rangu momentalisht. Hajde. Te duhet me ngajt. Për qef. Për qef. Veç për qef. Veç për qef. Po.
Për qef, ka shumë arsye pse njerëz vrapojnë, nëse më me ndonë një... Vetëm tha, po gjetë pas ka pos, vetë me mështi mu... Përvojë personale Meron keq. është, do më thënë, i merresh me sport, fillon me bo një punë që nuk të përshtatet me orare, me shku me lutë futboll, me shku me lutë basket, me kriju një ekip, ose ndrojnë me rrethana të shtëpia. Vrapi është shumë i lehtë, vetëm të vynë diçka me vesh, lart, një parë patika dhe piç aty ku je, mundesh me fillu me vrapu. Këtë sportet tjera kërkojnë pak më shumë logjistik. Mandej ka dalë fillon me të bëu si virus. Edhe fillon me këndë që ta kanë i tregon sa gjatë ke vrapu. Thonë çka ki vesh, çfarë syza, ai ki mat me app Strava. Me çka ke mos, Po me çfarë ore. Po vrapi është baza e çdo sporti, kështu që me u marr me vrap është e rekomandueshme në një masë të pranueshme, në kuptim që mos me tepru, se si s'do të teprohet. Mandej eskalon, po pse jo, tash vrapi është bërë një bazë edhe e gjithë shkafit që po i rrethon shoqëritë moderne, po mendoj njerëzit janë t'u anku në për Evropë perëndimore dhe në Amerikë që e kanë filluar klubat më mshël me të madhe sepse ndehat më të mira po bëhen vrap edhe më të Bravo. Ja pedini që një t'ju. Pedina. Pedina veç po rrina me këtë pjesën tjetër. Unë me bicikëll, po, jo kanë me bicikëll. Se di jo ai jeni treti se këtu. Veton, faleminderit shumë për kohën, faleminderit që je ardhur në Urban FM, po shpresoj që gjithçka ka më shku mirë me datën 9 me datën 10, edhe shpresoj që me pas një numër të madh qytetarëve që vinë veç për kraje edhe për me marrë gjatë energjinë prej garuzëve, ndoshta ti kush prej tyne edhe më janë nisë me vrapu. Pse në këtë rast? Ajse. Ja vlen era. Ai 2 kilometra hen sikur. Kjo dyqysh ma lehtësoj, dyqysh gjendje. 2 kilometra, ta mund ta bëjmë 7 vjet. Ja nis. Dikur masanena veç kur të më sheh para arsenit. Është nëse kemi kohë veç me përmend, është një ngjarje që e bashkëorganizojmë me që quhet Wings for Life World Run. Fillon nga ora 1 edhe aty janë të ftuar kushdo me marr pjesë, distanca është 3 km gjysmë dhe është në rafsh. Qa. Edhe një tjetër distancë. Desha që kanë menu për mu. Edhe ka qëllim të mirë për ata që s'munden me vrapu, ka pas njerëz që janë aty regjistruar me karroca, ne i bash vrapojmë me ta, i shtym, kështu që në një farë mënyrë e kompletojmë një farë ekosistemit vrapit me fëmijë, me garën e triturve, edhe me ata që s'munden, krejt që aty ndodhen gërmi, shtunë dhe dielen. Prandaj edhe kemi po bashkëpunojmë që disa vjet me Wings for Life, edhe jeni të ftuar edhe gjithë ata që po na dëgjojnë, pse jo, të vinë dielen në orën 1, munden me u regjistru online. Faleminderit shumë Veton, kënaqësi që të kena pas edhe kënaqësi që po vrapojmë sa më shumë. Përshëndet, sa më të mirë. Shokë këto kena arritur në përfundim të emisionit, pe kryejmë emisionin bashkë me Vetunin, zakonisht nuk e kryejmë emisionin me mysafir, po pe kryejmë së bashku kështu. Kaloni mirë edhe mos harroni, ne falenderojmë shumë për partnerët e këtij emisioni, duke nisur prej Mobilerisë Palma që është lider në fushën e mobilerisë në Kosovë. Po prezerojmë pak automobile dhe poshtë Prishtinë, aty ku mund ta gjeni fuqinë e Volkswagen. Për juve që nuk vrapani, po dilni mërkureve, kemi hangover shot që vjen prej daily shot edhe me shpëtu të nesërmën me mujt me vrapu. Për gjithë juve dashamirë të teknologjisë me qyje të më të mira dhe më të lira, por definitivisht edhe me licencë nga vet Apple, shkoni në Macintosh për mujt me i gjetë këto produkte.